për shëndetje në zënës, si jam unë jetë asë pjani, si mëse në dënësa ju e biologjisë. Sëtë nga biologjia, do të mësojmë se si funksionon ekosistemi. Pra ne tani, vetë e dimë se si ndërtojt ekosistemi, dhe sa do të mësojmë se si funksionon aji. Si funksionon ekosistemi? Në ekosistem, vazhdo e mesh qarkullojnë elementet të ndryshëm, apo përbërës të materjes nga organizmat e gjallë, biotek, bimet, kofshët dhe mikroorganizmat, të mjedi si gjoj gjallë a toka, uji, ajre dhe anasjeltas. Organismat e gjallë, varsesht prej i roli që ka në ekosistem, i identifikojnë në tri nivele ushqimore trofike, prodhueset, konsumueset dhe zbërthueset. Nivelin e parë trofik në gjitho ekosistem e përbëmbimet e gjallëpërta, apo prodhueset bimet për mes proceset të fotosintezës marin energjin djelore për të prodhuar molekula të pasura me energji që janë të domëzashme për nivellet të tjera trofike. Prodhueset janë organizma autotrof, pra prodhojnë vetë ushqimin. Ata sigurojnë energji për organizmat e tjerë në një ekosistem. Shambull e organizmave autotrof janë bimet e gjelbërta, algat e gjelbërta, disa bakterie e protestu. Nivellin e dytë trofik e përbëjnë shtazët apo konsumueset. Ata marrin energjin nga organizmat e tjerë. Shtazët që hanë bimet apo prodhueset që konsumueset e rendit të parë. Shtazët që hanë konsumueset e rendit të parë që hanë konsumues të rendit të dytë pas të vinë konsumuesit të randit të tret e kështu me radhë. Konsumatorët janë organizma që marin ushqimin e tyre apo energjin e tyre duke në të ndryshme ushqimora. Andaj theme se si janë organizma heterotrof. Si pas ushqimet që konsumojnë ndohen në disa grupe. Herbivor, pra ushqien vetëm e organizma autotrof, pra hanë vetëm bim, karnivor, shtas mbish ngrënse, në grupin e konsumuesve, edhe pse janë të rallë, ka dhe organizma gjithë shkanë ngrënës, apo omnivor, të cilët ushtë edhe me ushtë qenë bivor, edhe me ushtë shtazor, si që është ariju, vjedula, e gjithashtu edhe njeriu. Bretkoca është një kafë shgrabiqare, sëpse ha insekte. Ajo nëzirë jashtë gjuhën në e sajnë gjitëse për të kapur gjahën. Gjarë njët janë gra, grabiqarë. Disa vrasin gjaun e tyre ma antë një lëngu helmues, e të tjerë e gëlltitin atë një herësh, si kur gjarë që po eshenin në foto. Nivellin e trejt trofik e përbëjnë zbërthueset. Këtu bëjnë pjesë disa loje bakterjesh e disa loje kërpudhash. Kësta i zbërthejmë betjet e të gjitha organismave të vdekur, shpërbëjnë apo zbërthejmë materin organike prej bimeve dhe shtazove. Organizmat autotrof i shfridzojnë këto materi nga toka dhe i përdornim për prodhimin e ushqimit të ri. Cikli i tjil i pandërprirë ndodhë vazhdemesh në ekosistem. Pra për sërisim edhe njëherë një uri që i fitua. Nivelli po artrofik përbëhën nga prodhueset. Më pas nivelli i dytë përbëhën nga konsumueset. Konsumueset, si pas vendet të tyre, në zingjirin ushqimor, ata mund të jenë konsumator primar, apo si që përmenda më herët, konsumatori rendit të parë, që në këtë rast është kërmile, pas taj konsumator sekundar, apo konsumuesi rendit të dy, si që është zogu, konsumator terciar e kështë më rafë. Edhe nivelli të retrofik përbëhe nga zbërthyeset, bakterjet apo kërpudhat. Organismat e rendeve të mësepërme janë të renditur njeri pas tjetrit në form të zingjiret dhe kjo quhet zingjiri ushqimor. Në natyr, zakonesht janë të përbërë, zëngjirën nga 3 dhe në 4 halka dhe të regojnë se si organizmat në rende janë të varu nga njëri tjetëri. Shë që lidhin organizmat në nivele trafike të regojnë drejtimin nga ushqime shkanë. Lidhet e këtila ushqimore sigurojnë qarkullimin e materis dhe të energjis në ekosistem. Pra, lidhet ushqimore me disgjallesave ne mund të i përshkruan duke studuar një zingjir ushqimor. Pra një zingjir i thjesht ushqimor, na tregon lidhjen ushqimore të një kovshë me një bimë. Paranesh, tani është faqër zingjiri të ushqyret në një përë. Pra shohem që bima është listuar si prodhues. Pase ajo kryëm procesin e fotosintesis, duke shfrytëzuar energjin tjelore, ujen, që absorbon nga toka, si dhe dioksidin e karbonit që absorbon nga ajri. Është listuar si barrë ngrënës, konsumues primar, që është një insekt, pas taj shua e mion, që është konsumues sekundar, i cilë është gjithë shka ngrënës, apo omnivor, pas taj edhe të listuar në këtë zingjir edhe mish ngrënësit, apo konsumues e tërëcjar, si që është gjarëpri, apo një shpend grabiqar. Në ekosisteme, Shumë zingjir ushqimor shkojnë paralel ose gërshëtojnë njeri me tjetre duke formuar ato që cunë rjeta ushqimore. Rjeti, si kurse dhe zingjiri ushqimor, ka prodhueset në bazë. Rjetat kryon për shkak se një loj kafshës në ekosistem bën pjesë në më shumë se një zingjir ushqimor. Në figurën anash, shqigjeta tregojnë kush me ka ushqet dhe në qfarë drejtime rjetë energia. Këtu është paracitur një rjetë tjetër ushqimore në të cilën mund të dalojmë disa zingjir ushqimor. Një rindërta edhe është vequar dhe po e shojmë në fotografi. Edhe këtu janë paracitur disa zingjir ushqimor për mes kësa rjetë të cilat shojmë se gërshëtoj njëri me tjetërën pasi që një lojsh i kafshës në një ekosistem bëm pjesë në më shumë se një zingjir ushqimor. Pra po vrejmë me anë të shëgjitave se në qëfar drejtimi rrjedh energjia në këtë ekosistem ujor. Këto është paracitur një ekosistem tjetër pëjor, për mes kësaj foto mund të identifikojmë se si organizmat, pra bëjmë pjesë në zëngjirë të shumë të shqimor, dhe numrat të regojnë rënditin e tyre në nivele trofike. Me numri një është paracitur lulja dhe një frut që shërben si ushqim për organizmat bimgrënës. Pase bimgrënësit, konsumohen nga konsumueset e randit të dytë, të tretë e kështu me Dhe në fond të gjitha organizma po zbërthehen nga zbërthyeset apo dekompozitorët të cilët prodhojnë materie më pas për prodhueset. Po si ndikon largimi ose shtimi një lloje në zinxhirin ushqimor? Nëse largohet apo futet në një lloj i ri në zinxhirin ushqimor, do të prishet balansi ekologjik në ekosistem. Mbrojtja bimëve dhe shtazëve, së dhe mbrojtja biotopit në të cilë e ndodhen që një të gjalla, është shumë rëndësishme. Pra nesat mësuam se organizmat e gjallë, vërësisht prej rolet që ka në ekosistem, identifikohem në tri nivele ushqimore trofike, prodhueset, konsumueset dhe zbërthyeset. Si angazhëm për ju, Përpequne të viziton një habitat lokal, për shambull një kopsht. Gjeni aty lojt e bimëve dhe të kafshëve. Rëndetni të gjitha bimet dhe kafshët që shikoni, vështroni gjitha që të poshë gjethës një bimet, poshë e rënë tokë për të gjethur insektet. Shikoni për zax në qiel dhe në përpem. Zbuloni lidhjet ushqimore nërmjet bimëve dhe kafshëve. Diskuton edhe më shokët për shambull të tjerë të vartësis nga njeri tjetëri të bimëve dhe kafshëve në habitatin tuaj. Gjithashtu, hedhe një vështrem tjetër në faqën e mësebërme të internetit në lidhje me ekologjin, pasi që ato ofrojnë një huritë më tajshme të temova që po i mësojmë ne tane. Pra, ne sa mësuam si funksionon ekosistemi, e për të mësuar këtë, duhet të mësuar si, si qarkullon energia dhe materjet në ekosistemi. Ne mësuam gjithashtu edhe tri nivellet ushqimora apotrofike. Urojt që e keni kuptuar njësin, shihemi orën e ardhshma.